Fëmia lind në këtë botë, e zëri i tij bucet nga të qarët. Ky zë gëzon zemrën e nënës e lehtëson dhimbjet e saj. Harrohet lodhja e fshihet të rënkimi, kur fëmia në gjirin e saj e gjen qetësimin. Filiz e re në botën e madhe erdhe dhe ti. I pastër pa gjunahe mbrite në këtë jetë. I bindur e i nënshtruar frymëzimit hinor kërkove gjirin me qetësi. Dëgjon e shikon fytyrën e nënës që të qesh. Erën e saj e ndjen dhe me këtë erë rehat t'i flen. Rëthteje kujdesi është ai që mbretëron, prej nënës me përkushtim, prej babait e çdo kusht tjetër që të don. Mbi të gjitha, për ty është kujdesi hynor, që ti të rritësh ashtu si vet Allahu ka urdhëruar. Me radhë ndoqe rrugën që Zoti për ty skicoi, mes ujrave të shumtë në botën e parë jetove, mes lotëve të nënës e të qarës tënde në dritë t'i dole. Rrugën mire dije e drejt gjirit u vërsule. Respektove këtë radhitje e kështu i lumtur t'i urite. Por shumë shpejt haron se nëse këtë radhë se respekton, pengohesh e vritesh si asnjëherë. Forca e rritjes shumë shpejt të gënjeju. Ti kujton se urite kur këmbët në tokë i vendose. Haron se është nëna që të mëson dhe me kujdes rrugën të tregon, por hapët me nxitim kur i merr, pa pritur dhe turinjë të thyen. Ndoshta dhe dorën, kokën e këmbën e vret, nëse radhën e ecjes nuk e ndjek. Kujdes o birë, nëna të thret. Me ngadal meri hapat se kokën e vret, prit një herë, se herët është, do ecësh vet, por birim, ki kujdes. Në këtë jetë, Allahu ligjet i krijoi që njerëzit me radhë ato t'i ndjekin. Hap pas hapi, arrihen qëllimet. I vogël këtë rregull e mësove në hapët e parë, kur pra nënës ti i hodhe. Nëse një hap në këtë jetë radhën nuk e ndjek, ajo do të kushtoj më shumë se hapi vetë. E kujdes morbir, kujdes të kesh kur hapat e fes do të ndjekësh. Me radhë meri gjërat që i lumtur të ngelesh. Feja është lumturia e kësaj bote kur radhën e ndjek. Shpëtimi nga zjari e përgëzimi me xhenet kur radhën nuk e humbet. Allahu na e mësoi profetin njerëzimit. Mosu nxito në leximin e Kuranit në surën Kiame. Mosu nxito në leximin e Kuranit në gjuhën tënde. E si e ke hadhin ti o musliman, që Kuranin pas e ke lënë e nxitohesh në gjykimet e fesë? Radhën e mësimit të edukatës e ke lënë në harres, por të lutem edhe njëherë, ki kujdes. Selamu alikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar miqtë e emisionit ton Rruga drejt Allahut, takohemi dhe sonte në emisionin ton për të vazhduar së bashku rrugën drejt krijuesit të botrave. Kjo rrugë, si kemi thënë, do të ketë stacionit e veta, pengesat e veta, të mirat e veta, mësojmë rreziqet që kanë atë. Dhe jemi në ciklin e koncepteve të gabuara në edukimin islam. Ishim në misionin që kaloi dhe folëm të flasësh pa dije. Folëm për rrezikun. Folëm që një fjalë art duhet marrë për secilin për nesh, ishte fjala se di. Nësa sot do të fokusohemi në një temë tjetër, po një koncept i gabuar në mos respektimin e fazës edukimit apo të arsimimit islam. Pa humbur kohë, ne ju urojmë mirëseardhjen në emrin tuaj dhe në emrin tim, hoqës nderuar Enis Rama. Hoqë, mirëseardhat. Mirëse gjithë, Zotë shpërbleft. Allah e nderoft, Allah e shpërbleft dhe juve. Për çdo qartësim koncepteve, sepse kjo rruga jonë drejt Allahut, shumë është fokusuar kë konceptet. Allah e nderoft. Amin, hoqë. Dhe ato që cilët sot shumë jenë larkë tyre, e larkë koncepteve. Kur fitë për koncepte, dhe dojtë e njëse me të fjallën, është turp me folë për koncepte. Ishtë turp të flasësh, thamë atërë për bujarim, për modestin. Nuk duhet me folë, janë shumë, më thënë, i lirë për shtoj gjëve, vetëm për koncepte më së folë. Nëse sonte, imi në emisionin e dytë, të konceptet e gabuara, me cilat fatkisisht, po edukohen një pjesë e muslimanve. Duhem që mos edukohemi me to. Përfundojmë emisionin e parë, të flasësh pa dije. Sot ne kemi zgjedhur mos respektimi i fazës së edukimit. A ka odh edukimi renditje? Po. Në fillim Allahun e falenderojmë, dhe lutim Allahun xhallahu ala që edhe shikuesit tan të jenë shëndosh e mirë rahat kudo që të jenë.
Amin. Dhe lësallon e manuar që ditë e kësaj botet ne i bëndit e bekuara të ndryshme të mira. Amin. Nërsa Zotin e lësë që ditë e ma e mirë jonit që ditë e takimit më lana Zogjel. Amin. Edukimi është një proces i fështirë, nuk është i letë. Të arsimosh një njeri është shumë fështirë, por të edukosh në frymën e këtij arsimimi është 100 fish më fështirë. Prandaj po flasim për tema serioze, s'po ku tema që në kështu, s'o po arrim të trajtojmë ne kjo gjithë tjetër. Por shpesoj që s'po ku mundi mos të nashkon hoqë të këzotit Gjellewala. Amin. Amin. Ndërsa e di që jemi duke rinë hapsirat shumë të që edhe të tjere të kontribuojnë dhe të ndihmojnë në këtë shtjellim dhe në këtë rejtim. Deformimet që është duke i pësuar individi musliman sot në rrashtë edukimit me të vërtetjen të shumë të. Dhe këtë e kam përmend në emision e kaluar si pasoj e shumë rëthanave, si pasoj e shumë shkaqeve. Një nga ato është pikërisht pika e parë që kemi folur për të. Mungesa e dijes. Dhe turbullimi i burimeve të dijes. Kur çdo kush flet, çdo kush përzihet, çdo kush jap komentet e tij pa ndonjë bazë, pa ndonjë qëndrim, pa respekt për dietarët e dijes, për dietarët e islamit e kështu me radhë. Rëndën tjetër, në qoftë se ne kemi siguruar informata të sakta, pasi fillimisht edukimi ndërtohet në informata dije. Ta kemi një brum, apo tashmë e kemi siguruar brumin, po them kushtimisht. E kemi kaluar problemin e të folet pa dije. Jo, këtë që ka kemi, e kemi dije. E kemi një bromë. Mi po këtë që e kemi tash. Edhe këtu du të më pas dije. Mm. Do të, na duhet dije ta grumbullojmë. Dhe na duhet dije për të përdor dijen. Dije me përdor dije? Po, si ta përdorim dijen. Pra ne për shambull, ti duhet një pajisje dhe duhet dije për përdorimin e pajisjes. Andaj nga njerët për shambull, i asigurojnë vetës të parën. Do të këtë e kanë thonë djetarët. Po, është e vërtet. Këtë e kanë thonë ulemaja. Është e vërtet. Apo, por a është kjo e përshtatshme për fazën kur jetë ti më marë me këtë qështje? A, kjo dje tjetër. Kjo dhe qëka tjetër. A dhe njerës zakonisht mundohen me, tash, problem tjetër është këtë. Ka probleme që njerët nuk janë të interesuar ti legjitimojnë kuptimet e konceptit asënimet e tyre. Apo këtë pëfalin pa dije. Por ka të tjerë që kanë kalu këtë fazë me sukses, i kanë legjitimuar që një është të vërtet, ulemat kanë thonë për këtë qështje. Kanë folë. Por tash, a është kjo, a përkën kjo me fazën që jeti, a është kjo nivelin që ti dush me konë. A dhe këtu tash duhet dije. Prandaj, ka rënditje, pa tjetër. Ka rënditje në formimin e njëriut. Njëriut është kryuar, Allahu Xhallahu Ala, a ka pas mundësi me e kry njëriut kun feja kun? Bëhu dhe bëhë. Ka pas mundësi. Po, po pse njëherë apëtën të në gjitha ato fazat të krimit e ti? Njëherë me lekt, grumbullat dhe e, apo nga gjitha anët, pastaj forma, pastaj tjetë si balt, pastaj balt e formësuar, pastaj e ngrirë, pastaj shpirët e. Në sofa, pse? Edhe, pse ne ka të regu Allahu Xhallahu Ala këtë renditje në krim, ma veç, për të farë arsye, për të reguar se ti je krijuar me renditje, je formuar me renditje, je formuar fizikisht me renditje, andaj duhet të formuar edhe shpirtresht dhe fetresht me renditje. Apo, nga të cili formim është me i letë? A i fizik, apo kë që përflasë një për te? Me i letë i fiziku. Fizik, a i ka pas renditje? E qëfar të temi për atë që lene, po të ishëm të pastër, po të kushtimisht. E kemi një djallë të ri, 20 vjeçar. Apo? Dhe ai nuk ka pas asë një ndikim nga rrethi. Është në ndashmën e pasër islamet të kulluar. Asë një deformim edukativ nuk e ka. Êshtë e vetëm nga gjitha. Hipotetikisht, po themi nëse ekziston në njëri kësoj natyre. Me gjithat, do të kishtë nevojë të respekt në renditjen. E qëfar ta mërmene për neve, apo, që gjithdo pjesë, gjithdo njëje jonë është kaotike, kaos, ka të shikosh ko kaos. Apo, e sa so kemë nevojnë i përënditje? Kaos nga kaluara, kaos nga ignoranca, kaos nga periuda para udhëzimit. E mos të asëm pas udhëzimit, si kur që e kam përmend atë shambullin, apo,
të pendimi, se është goditje, është një ndeshje me të vërtetën. Apo dhe aty kërë ndesh, i kanë delë. Mirë po, në ndeshje njerëzit mund të pësujnë lëndime. Apo? Dhe është e kurzuar që personin lënduar nuk guxojnë të kapin personin të pautorizuar. Apo? Po ka dhime, leje. Nuk duhet se po e kapëm, mund të dëmtojmë edhe më tepër. Shpeshe në kanë kapë personet pautorizuar në goditje me hakon. Apo? Në kanë dëmtuar më tepër unazat kurrizë si që kemi dëmtuar vetë në ndeshje. Po. Andaj imi dëmtuar, edhe kërë imi në islam imi dëmtuar. Ne kemi, po, i kemi hapër sytë në disa aspekte aktura, kemi hapër, kemi këtur hakon. Mirë po, mos futja me një herë në procesin e duhur të edukimit, mos respektimi i fazave të edukimit qka duhet të mësojmë, qka duhet të përmirësojmë, me qka duhet të mirëmi fillimisht, si duhet të shkojmë. A, gjitha këtu kam bërë pasaj që ndeshja të ketë pasoja. Apo, ma dhe të dinë shumë mirë, se në qovë se njëri e thënë dorëm, dhe pasaj të këmije ku shkojmë me njitë, ta lidhë me gjips, apo? Dhe pas një kuë të saktuar, ja bërë njëzimin dhe thotë, është njitë nga bimesht. E len nga bimesht? Nuk mundë se ka dhimbje. Nuk mundë dora njitë nga bimesht. Parëmënda një ashtë, një kuë nuk mundë të rinë nga bimesht e njitur. Qëfa përmë mjekë t'i thejet përse i dora? Po së që mi a thujnë njërë më dorë me qëllim, duhet thyrë dorën. T'i a thejmë dorën për t'i a njitë si duhet. Ndërsa ato njitjet e thyrjeve tona, shpirtnore, që ato nuk kanë dhimbje, nga si janë sprovë, duhet vetë detektuar, e sa e njitë ato gabimisht? Dhe nuk kemi një gjendje nga me i thyjë ato. A vështirë është me i thyjë. Andaj kja është e që, njerëzit pranë me konë të deformuar, të shtremruar, apo, ama mos të thejet për fillimit. Ne themi se kjo është koncept i gabuar. Në qovë se ke prijetu, këtheu në fillim, theje dorën, duhet me thyjë, këmbën, theje. Nga se nuk ecët, nuk të apresi, për ecët i shtram, nuk bëjmë shumë ecët, duhet me drejtu, e për të shku me, duhet me thyjë, përsi me thyjë, nuk theje. Atër kime biti shtram të ankon. Ta shko njerë që pranë me të shtremruar të ankon, punë tyne, ka njerës po, të thema 10 herë, ama drejtam. Atër kemi punë me kësi burash. Jemi me këta. Po, me këta. Shumë bukur. Kërë renditja, Ojo. Si më thuesh? Me dijen. Që kemi morë. Për shambull, jeta jonë është e kufizuar. Po, për marë, nuk kemi një kohë sa nuk heli samë. Po. Është e kufizuar. Kërkesat që Zoti Xhallahu Ala i ka kërkuar për neve, janë shumëta. Edhe rëndia nuk kupton që të marrësh atë që është më rëndësishme, pastaj atë që është rëndësishme, që kur dalësh për Allahu Zoti Xhallahu, të dëshmosh Allahu Zoti Xhallahu se ato që është më rëndësishme ke kry, për tirat Allahu Xhallahu Ala ta fal. Me po për shembull që njëri i ka kryer disa punë vullnetare. Ka fal në file 1000 rekate, i ka fal natën. Ska kështu, po thamë kështu mështë, një mire kati ka fal natëm, apo ka gjëruar, një ditë po, një ditë jo ka gjëruar, mashallah, ka mësa da ka, po atë Allah ka dalë abdes, nuk ka ditë me marë, s'ka po asë ko me mësua. Të dërë ku për, si ndodhë kja, jo, dërë, le, po s'kom pas ko, se vëllaj, tu a gjëru, jo, o dërë këtë milion Allah, se kjo ka qenë me e kërkuar, se këtë etra, a dërë këtë me masikru, pas atjirat, a s'ka kuptim, nuk ka kuptim. Këtë me ditë, para në për shambull, njëri ju, pa thamë, do me konkuru, më prajmë pranus në fakultet dikon, për një lenë caktuarëve. Dhe din thënët të politikanëve, të filozofëve, i kam su për mësh, a i din shumë informatë grumbulluar, ka, të parënditur a i ka. Apo, dhe kër i thuhet, mirë në falë, të bëjnë në shumëzimit nuk e dinë, fahës. Sa se mund, me t'ja ke qenë shkollë, nuk e din alfabetin në gjuhës Shqipë, nuk e din. Nuk di të me lezu ola. E si i ke mësu këtë, i ke mësu për televizorit, duke në gjuhë. Jo, më falë, për të si e për fakultet e latë. Nuk mund të vërshme të utje. Andë është një renditje, që pejgamberi sa sallëm, gjithmonë i ka këthuja sabët këtë renditje. Edhe pse kanë vujt, kanë pas mundime, po me gjithat, i kanë bajt e kërenditja, mës të thejt rande. Sa ka një pasap, balafa që më në meke.
Pasapte pe kam zonë, e kem përmën, ju që kam përmën, po hajde të shekujmë biografin e këtura sahabëve para se të bëhet musliman. Nuk kanë qëta qyqarë, nuk kanë qëta njerëzit nga matë likës në shoqit, jo, vallaj, s'kan qenë, ata për një pulli e më rapëtën, për një deve ka fluturu koka, ata si njerë, s'kan qenë njerë qyqarë, që s'ka, vallaj, pegamës nuk ka pas njerë qyqarë dhe veti, ta si mi fut në luft, në guzim, në, jo, ata ka pas guzim sa dush, ata nështë këshin pas, pasuja, viktima, por edhe kurejshë këshin pas, bëja këshin viktima, edhe në meke. Nuk është leju, ja, nuk është qenë bash, letë për kurisht me i keqë ato bash që ashtu apëtën, ja. Së kërë me qenë kjo bash e ditë, së. I po bëjë fjallë për një edukatë. Neve në duhet më tepër për edukata, se së hakmarja. Këvjene e ku asaj. Dhe e kanë kërku, e kanë kërku. Me po, kur ka pëlcit konfliktin bedër, dhije që ka ndonë bedër. Dhije që farë ka ndonë bedër. Apo? Bedr është e njërë, beteja ndarëse në historinë islamit. Andaj, sot për shambull, njëri musliman, mirë me dhe qështje, që themi, mas në mërë me këtë punë, nuk jam këtë punë për ty. Thot, ka thonë, kjo alim, ka thonë, kjo është fej. Po, unë nuk përmohaj së është fej, Allah. Unë nuk përmohaj që ti të mirësh me të së është kjo fazë jute. Nuk jetë në këtë fazë. Djetarë lëndruar për para, kur kanë hap ders, ligjërat kanë hap. Dhe kanë arë njëtë me prezentu. Po flasë për ligjëratat dijes. Jo ato të përgjithshme, këshilla, parasi. Ato ishtë nuk është ka pasë më zimarë. Por të dijes ka spjegu, fikë. E ka pyt, a ke qenë të këfiloni me mësu akidën? Jo. Atje e maspari. Atje e maspari. Ka arë me mësu fikën për kaptin e të rëshgjimisë. Ajo fe është, po. E ati duhet të rëshgjimia. Por është pak ma avancume kjo punë. Ka ardhë në dirës në të rëshgjimis edhe ashtu ullë. I ka thonë, hoqë, i ka thonë, në falë, a ke qenë të mësu si Kuranit me mësu Kuranin? Ka një njohë, ja. Gretë. Gretë atje është ka mësë pari. Ka në rëngë këto. Të në është kaos, Allah së bërë, po të këtë sirë. Allah në rëjtë, gjë. Êshtë kaos. Ka lën njëri, une quditëm, vëllaj, quditëm. Ka lën njëri 20 vite në Islam. Mësën gjëra ndryshme, ndëgjën gjëra ndryshme. Për. Nëse pyetet në varë që Allah ka më pyetë, atë, për ato pyetje nuk i din. Edhe më vonë pyet për shembull, kush më për shembull, na i trego problemet në botën islame, çka po ndodh në Siri, kush e ka hakun, kush e ka mirë, ky dietar çka ka thonë, këti din mashallah. Shumë bukur. Po mirë i themi, nëse të pyet me leku, kush është Zoti yt? Përton Allahu, përton Allahu, sa edhe që të më thonë Allahu, po përton Allahu. Çka duhet me ditë para prakisht? As duhet me ditë kur gjë që Allahu kët nuk e din. Djetar kam përmen, për shambull, për dhënë përgjigje, kush është i dërguarit, Muhammedi s.a.s. kanë përmen edhe në gjarje caktuara nga historija ti që dhëtë me ditë. Këto dhëtë me ditë. Nëse nuk i din këto, rëzikohet përgjigje se Muhammedi s.a.s. i dërguarit, sallallahu alaihi wasallam. Andaj, kjo defekt, kjo prishje e rënditis, është padyshim një reflektim i një mungeset e edukatit mirëfilt, apo një konceptit kërkuar në edukim në një individ. Miro, mendoj se ne kuptojmë nëse atë rrezikun, por do të them më konkretisht, kë rrezikun mos respektimit të renditjes që na mëson në Islami. Po për shembull, ajo që e kurioson agjendën e angazhimit të një muslimani në edukimin e tij dhe formimin e tij është përmirësimi i zemrës. Apo po, si duhet zemra për në komunikacion pastaj. Se na tani kena me dalë në komunikacion, e tani na duhet një zemër e pasër, për mos të ndesh. Kena me pasë puna, kena me pasë tani projekte, kena me pasë... Apo? E tani që se ajë vjen me zemër të mbush zili, vjen me zemër të mbush lakmi, se ka kry këtë problem të shpijevet. Apo dhe vjen në komunikacion kështë. Rëziko, se ajë qka të shemirë të të ajë, do me të morë. Problem, qka të shemirë të tjetërës nuk zotë, këshur me më poshtë. A është kjo problema? Problema është kjo vëlla, është shumë problem. Kjo i themi ti, njere, po regulloj, pa nuk mundemi vëlla me pas projektet mirëfillta, nërso vlën hasedin zemra, nuk zban, nuk shkan kjo punë. Dhe kemi përmendu njërës e të fatë këtësisht, kur bisnojmë për projekte, për shambull, që
musliman duhet të bëni shoqat. Caktuar apo? Po. Kreç ka bisedojnë, si duhet të bëni gjëra materiale. Fatkesis, po. Duhet donacioni, vendi, aktivitetet, këtë. E, kur këtë të kime regull, ne jemi, okej, 100%. Po jo, la, të shukëm ma s'paj parasaj. Po mirë, ata njerë që kanë përnu aty, ata qyshën ata. A kanë haseda, a kanë urrejtje, a kanë kry do kuptim ata. Me zjetë me është. Po normal, la. Po kjo gjithkun kështë të lojnë në ruar. Gjithkun është. Që për shambull, në ku të qënë më përnu? Ku të qënë për shambull, më përnu në ambasada më përnu? Që është përfatësim i një shteti. Po duhet trenimi, Allah, në këtë qënë ta gjithë kanë atje. Zëdhen se që, i dikush më bojë i qeveris. A kush do koftë, hajtë ti të banu. Jo, Allah, në këtë njëri, a është trenu, a i din me ndime tona, din të artikulen që ndime tona, nuk është gjithë kushi. Ndërso të regom, unë nuk di. Lësë Allah, të kem gabim. Por aktivisa që punojnë në fushën islame, në shoqata, qëfar trenime kanë kalu ata fetare, apo që ta kuptojnë drejt që ka i bje me punu për Allah. A ka këse trenime? Para për kështë, dëna me të bëhet dhe të shëqate, po të regëm sa lidzirat e këndë gju. Dhe se lehoj që kemë su, që ka kërezu, në dim kushjeti? Apo, nuk në duhet dhe që aspekt juri dhe këllon, nuk në duhet dhe që afsia menagjuse administrativë, nuk në duhet. Se këto mund më gjimë, pasaj në mund të gjimë një grek, e bjen, ma menagjer më mirë se shqiptari është. Të ke fundi se të ndësh për menagjim, apo? Po na duhet një formim tjetër, po kjo na duhet, Allah. Nuk mune me kuptu në për shambull, aftën, një organizim caktuar islam, apo, që janë gjendje, pas një vjetë, ketë me e prish për i natë personal. Qëka këna bona këtu? Jo, jo, na pro këna për defekt. Që këtu është doshë marë person cilët, në mon, i natë në kanon të shpija. Këtu kanon për më për Allah. E këtu e në tërnimet. Apo, a në kjo rreziku i prishin projektet. Projektet. Goditemi, ndeshemi. Edhe shumë gjithë nuk i kemi qartësuar. Andaj pejgamberi sa salem në nëruar, i kam sua sabdet. Se ju jeni me ndëgju. Jeni me ndëgju. Kjo ndërës i madhë jetës. Është do është 13 vjetë të persekutuan, të rrihen, të të umirë pasunia, kime më guti mund. Po, që në se këmë gu babën tem kështu, e po kime më gu mua. E ama, kur jen, e do ku bukur? Kanë ditë me... Pastaj, po. Po, pastaj ka thonë Sa'd ibn Mu'adhi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur e ka provoku, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shikojmë situatën për Uhud si është, se t'ja bëjmë për Uhud, ka thonë Sa'd ibn Mu'adhi, ka thonë, oj, dërguari i Allahut, nuk do të themi kur ty, si kurse i thanë Beni Israel Musaut alajhissalam. Shko ti dhe Zotit të lufta. Po ne po të themi ty, hes për para, dhe ne ke pas kudo që të shkojsh, qoftë edhe në qoftë si jam sy në detit. E, në regull, tash. Arit. Trenimi u kry, e ke marrë certifikatën, tash e cënë për para. Apo, po pak të certifikata, kemi njerë dhe deformuar Allah, njerë me loj probleme, pa në me marrë tim punë, ti ke qenë firmë, dhe ke marrë njerë me probleme psikike. E, probleme Allah, probleme se a i mund me sopat me të sulmu, se a i psikike është smut. A i kumëtan? Me vetë dikon, për shemull, me shku me pyt njëri, mjek tonin, i kam një 5 punëtor, ketin psikir së mund, nuk jenë regullë ata. A prish pun me marë në punë që këtëm, a rëzik ja. Vetë pytje kjo, kur të botë është një normale. Ka rëzik. Normal. Tërë parëna një defekt psikik, sa rëzik në vetë. Parëna defekt shpirtnor, defekt zemrës. Kjo maj rëzik shumë vallaj, sa defekti psikik është kjo. Ma defekti madhë është, apo mos përmesimi i zemrës, se defektin tru. Se rezikut ishme i ma. Normale, Allah. Normale është kjo. Normale është kjo. A ne duhet të më që rëdhijan të shumë, a ne duhet që të respektujme rëdhijan. Hade përrim 5 vjetë. Po ti mësum të gjërat që është duhet, Allah. Hade 3 vjetë, po pëmsuhemi si tjetojmë si vlazë musliman. Qa të komunë t'jullë? Qka i bjen me pas një musliman? Qka i bjen? Po i bjen që kjo. Ka arë një të kasën e Basriu. I ka thonë, du me të pasë vlatë afert, a vlamë musliman të tanë njëmë. Po du me pasë vlatë afert, i vlamë musliman, kështë unë e ti gjithë kënë kutimi me konë bashkë. A së mërë të me konë me mukës, unë i miranë shumë. I papërstatë si me më shumë unë, apër. A janë, s'ka problem. I ka, pa nuk mundë se unë më shumë i mështirë, njëri, qërështë të problemi më në. A, ka janë,
Po insistaj, me të pas një mektar, ka thonë, a ke mundësi? A ma kanë qenë burra. Për në me, kanë pas në shatë meta, po kanë qenë kërë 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 kërë. Ka folë ato që është e vërtet, mund t'i përmbat e ka promës, mund t'i përmbat, ka nuk më. Nuk ka mundësi. I ka thonë, a ke mundësi? Që ajo që është në gjepin tënë, me kohën ma shumë e jeme se jotja, ka nuk më i valla. Ka ta që s'mun, shëroni më, në lipi shumë në aftën. Burra është, po mirën vërsh në kështot. A kena mundësi? Po të regoj që shumë. Po të regoj. Kanë kalu dë njerëz, para një grupi njerëzës, dhe kanë këta mashallah, duhun, për Allah, shumë një njerëz mirë ta, po? Njëni nga djetë kanë këta dyja, e qysh, kanë njëni shumë i pasë, të shumë i vafër, qysh ka mundësi këta me konë qaqët afërt, apo ku është e tash? Ashtë një kuptim këto. Apo, a ne përna u në njëherë, të përmirësujmë na, të i largujmë do defekte, të i largujmë do dalime, apo, vlatë, balonqëm, burnisht me do problemi që i kemi. Unë jëmë kë, po nuk muj, kuptam, mjep ku, apo, që të përmirësujmë. Mirë, mos të komunikujmë makijaj me zvete, apo, kase makijaj është një cipe hullë, në fërkimin e parë largohet e delë shëmtim jemë që nuk të pëlqen pasaj. Nuk të pëlqen, apo, pra ne duha tëmë që mos respektimi i dëmtimit, mos respektimi i edukimit, i rënditjes në bënd që të komunikujmë me makijaj me zvete, edhe në fërkimin e parë, si që akon e shëndodhë, një fërkimi vogël delë me herë, aja realiteti, apo se ka qenë makijaj, ka qenë aktrim, nuk ka qenë realisht lidhje fuqishme që Zoti ka kërkuar për ne. Allahu na rujtoj. Ndoshta nga shembulli Hasim Basrit, unë më njëherë duke shkëputur në pjesën e parë, do të vi kërkoj Hoxha shembull konkret nga ky lloj problemi, nga ky koncept i gabuar që ne kemi edhe në shoqërinë tonë, nga ato që ju dini dhe nga ato që do të na paraqesin ne me pas kujdes për tyre. Allahu na rujtoj. Të nderuar miq, unë shkëputem në hapësirë të shkurtër për të parë dhe mendimet e miqve tanë në lidhje me këtë koncept të gabuar, mos respektimi i renditjes në edukimin islam. Si mendon, a ka rradh në mësimin e fesë apo çfarë gjen përpara? Unë mendoj se ka rradh në mësimin e fesë dhe nuk mund të bëhet, domethënë çfarë mund të gjen përpara. Për shembull, fillimisht për mendimin tim, domethënë njerëzit fillimisht do të njohin Zotin, Allahun, Zotin e vërtet. Atë që meriton të adhurohet. Të njohin fuqinë e Tij dhe që ai është absolut me dijen e Tij dhe është absolut me është absolut në krijimin e Tij, asgjë nuk është krijuar kot në këtë dynjë me fjalë. Dhe kjo mendoj se është e para. Nëse nuk respektohet radhën në mësimin e fesë, çfarë dëmi ka dhe çfarë problemi lind? Nëse nuk respektohet radha, atëherë sipas mendimit tim ka dohën kemi një mospërputhje midis teorisë dhe fesë dhe praktikës. Për shembull, feja jonë na mëson një fjalë që ne të respektojmë të duam prindrit. Dhe që në kamën e nënës ose xhenetit. Nëse nuk respektojmë prindit, atëherë domethënë kena mangësi. Po ashtu për të themi një shembull tjetër është raporti me farefisin, që duhet më shku me vizitu me fjalë ashtu. Për shembull, disa vëllezër musliman në kuadrin sepse farefisin nuk e kanë musliman kufizohen. Kjo mendohen është gabim, domethënë që bëjnë ato. A mendoni se rinia jon e ka respektuar radhën në dije? Mendoj se shumica e rinisë tonë nuk e ka respektuar radhën dije, sepse domethënë është ai defekti i përgjithshëm që nëse do të respektoj radhën dije, domethënë ashtu do të ishte edhe, si më thon, edhe jetësimi në jetën e përgjithshme. Ky është mendimi im për këtë. Allahu shpërblet. Si mendon, a ka radhë në mësimin e fesë apo çfarë gjen përpara? Po normalisht në çdo aspekt të jetës, domethënë, ka radhë në ndërtimin e gjërave, domethënë. Aq më tepër po të flasim për çështën më të rëndësishme që është mësimi i fesë. Është pikërisht kjo, domethënë, që do ta çojë njeriu në xhenet ose Zoti na ruaj në xhenem. Kështu që normalisht që ka radhë dhe ka gjëra që janë shumë rigoroze për cilat nuk mund tolerohet. Si që është e uidi e me radhë, edhe ka gjëra tjera për cilat mund të këthejmë të mendimet e, dhe më thonë që janë qështet e jurisprudences. Por që ajo që më vjenë mu, me thonë për shumë, më kam, si më thonë, edhe fene kam filluar në një mosh madhore, të pjekur, edhe kam fëmi që janë edhe të rritë, dhe më thonë, edhe ajo që më vjenë me i thonë të ashtë
vëllezërve e motrave musliman, po edhe atyre që duan, domethënë që duan të informohen për islamin, domethënë mos shëtisni shumë lart e poshtë, domethënë, po përqendroheni te ai që është imami juaj, domethënë, edhe me atë merruni në kuptimin e sqarimit të çështjeve të problemeve, domethënë, kështu që në këtë aspekt është e rëndësishme, domethënë, rradha. Nëse nuk respektohet rradha në mësimin e fesë, çfarë dëmi ka dhe çfarë problemi lind? Në qoftë se nuk respektohet rradha, normalisht mund të ketë turbullira dhe pastaj në varësi edhe të nivelit të problematikave, domethënë nivelit të imanit që është i fshehtë, askush nuk mund ta di se në çfarë grade ka imanin e vet personal. Atëherë edhe dëmët, se këtu çështja është e dëmët, se kur është e dobishme, elhamdulillah, po problemi është tek dëmët që mund ndodhi, mund të jenë shumë të rënda dhe kemi edhe shembuj të jetuar, domethënë, ku janë gatëruar çështjet që kanë një lloj rëndësie me çështje të tjera që kanë rëndësi akoma dhe më të madhe. Për shembull, mund të japim shembuj plot, por nuk është rasti këtu të zgjatemi, domethënë, edhe unë nuk kam ai më i këshilluar, domethënë, për ta bërë këtë gjë që mendja jon, domethënë, ka argumente që nuk i kap, mund t'i mendoj si gjëra të vogla, por që te Zoti kanë vlerë shumë të madhe. Dhana si altas. A mendoni si rinia jon e ka respektuar radhën e dijes? Tash ka raste që po, ka raste që jo, domethënë. Tash ajo që më vjen t'i them, sidomos rinis, është që t'i rini sa më afër imamit, hoxhës tuaj, që nga i cili e merrni fen, domethënë. Edhe vetëm të ndiqni udhëzimet e tij. Cila do ato qofshin, domethënë, vetëm kur, domethënë, rastet ekstreme, por që nuk janë teme debatit tonë, domethënë, e diskutimit tonë. Por që rrini afër hoxhës që të kudo që të ndjeni, çfarë do lloj xhamie që të ndodheni, në mënyrë që të keni një qëndrueshmëri në dijen që merrni, domethënë. Sepse normalisht edhe hoxhallar ndryshëm mund të kenë vizione të ndryshme për çështje të dorës dytë ose tretë dhe mund të krijojnë amullin në mendjen e atyre që janë të ri, domethënë. Edhe lutë Zotin, domethënë, që të na japi sukses sinqerisht, domethënë, në këto çështje të dijes, sepse siç mund të jenë shkak për suksesin, ashtu mund të jetë shkak Zotin na ruaj edhe për humbjen tonë. Allah shpëlbof. Si mendon, a ka radhë në mësimin e fesë apo çfarë gjen përpara? Mendimi personal është normalisht feja, ashtu si ka zbritur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ka një radhë në kryer në marrën e diturisë. Unë mendoj se gjë kryesore që do të marr nga feja e parë është normalisht tauhidi, adhurimi i një Zotit të vetëm. Dituria që ne do të marrim është të njohim të kundërtën e kësaj që është tauhidi, që është shirku. Dhe më pas është një radhë, është një radhë tjetër që e pason këtë gjë fillestare. Nëse nuk respektohet radha në mësimin e fesë, çfarë dëmi ka dhe çfarë problemi lind? Atëherë në rastë muslimani, domthonë në kur duke u pozicionuar në krahasim për të marrë dijen, atë në rastë nuk ka një lloj radhe, kemi një përplasje orare, kemi një mungesë sistemimi të gjërave, pra ne nuk jemi të aftë të kuptojmë se çfarë do të bëjmë përpara, duhet të respektojmë familjen apo duhet të japim hakun mësimit apo dijes, pra në rastë nuk ka një radhë, kemi një organizim total të gjithë sistemit të funksionimit të dijes, të veprave. A mendoni se rinia jonë e ka respektuar radhën në dije? Do doja që përgjigja ime të ishte ndryshe, por që për fat keq ky është realiteti. Rinia shqiptare në përgjithësi është larg këtij sistemi, pra larg respektimit të radhës në dije. Rinia shqiptare sot është e hutuar, nëse mund të shprehem për fat keq. Edhe unë jam pjesë e kësaj rinie dhe pra është keq interpretuar, është keq kuptuar radha se çfarë do të japim përparësi në jetën tonë. Të nderuar miq, jemi kthyer përsëri në emisionin tonë në pjesën e dytë, duke folur për koncept të gabuar, mos respektimi renditjes në edukim dhe arsimi. Odh, jemi në pjesën e dytë dhe mendon ta marrim me shembuj më konkret në mos respektimin e renditjes. Shembuj ka shumë. Shumë, po. Do të thënë, ndonjëherë
po them ndonjë avitur me përmend. Si shumë, por në mësove herë që kaloj në emisionin e parë që thoi se di për të mësuar, temi kjo është në të regosë se kush mund mërë ndryshoq. Ndodhë në renditën tonë të edukimit, merë me edukimin e të tjerve më shumë se edukimin tonë. Ose dikush nësë do të si dhe shprej popullore, thot, shikon traun në syrin e, atë qimin në syrin e vlajë dhe nuk shikon traun në syrin e vetë. Po, e vërtet. Edhe kështu të tjera kemi të tila. Kjo është një, për shembull, serioz, një reflektim serioz i mungesës e edukatës që po flasim për te, ku njeriu normalisht nuk duhet pritur që ne ta përmirësojmë veten tërësisht komplet, parcelluar pasaj me kështu tjere. Nuk duhet shukuptuar nga se ka mund si njëri nga njere që në fazën e edukimit të ti dhe përmirësimit ti që të kështu në dikën tjetër. Nuk duhet kështu mirë, po që angazhimi kryesor dhe primar tjetë ndjekja të metave të tjereve dhe zbulimi i dobësive të tjereve dhe përmirësimit të tjere duke harruar vetë vetën, kjo është defekt. Kjo është defekt. E ka harru vetë vetën e ti. Për shembull, ti je duke mësuar, ki projim nesër, apo duke lezuar, duke lezuar. Një shok të të më falë, për këtë për kuptoj, ti endet ti si ki kryu, apo, po i thua e ki këtë faqe, së për ish pun, apo, po ti me mbyr libën komplet, edhe me prit ato që po të pyta, apo, ku të ga bëjshu në të kalzoj ty këtu, apo, ati si ki që libën fare, kjo është gabim, kjo dhe vekti. Andaj po, unë e kom hap libën tim, jom duke marrë vetën time, moment caktuar, kur dikush ka nevoj për ndim, për këshil, atë qka e di, atë qka kam mundësi, e për rësis, e kështë, nuk prish pun, por libën tim e kam të hapër, nuk ti kam sytë. Moment caktuar, mund si ka, pas e këthejmë përsëri. Po tjetë këj mbyllë libëri i im tërsisht, dhe komplet shikojmë libët e tjerë, që përbojnë, kjo është gabim. E kjo është fatë këtër, sot dheksuar. Njerët kanë ku, subhanallah, për të marrë me ku e dihën me qëfar kryetarit shtetit. Apo e dihën që ka bu kjo edhe gjykimi i shati për te, po që ka të interesën e vëllohë për atë punë? Vëllohë jem befasu, kur kam dëgju se ka njerëz, ka grupe njerëz, dhe këtë pasaj kam pas rast, edhe me ndëgju për i ty në drejt për drejt, se ata për shambull qëndrimin tënd, nda një kryetarit caktuar një shtetit diku e dikun, apo e kanë bajegi me rëndësit përlesuar sa i në vërtet nuk i në vërtet. Po mirë loti, ke kalu shtete, ke kalu kontinente, ke kalu kështë, pa e gjeni te i kalimi madhë. Ku është vetja jote? A e din të qëndrimin tënë të sërja tikë? Për vetën tënë është. Po, qëndrimi shëllat për ty, a din, ti qëka jeti? Këzati. Në kujtohet gjatë qëndrimin në Egjipt, kësha rasin që më te për këtjem, do më donë, përshka këse në natyre e mësimit ishte e tilë, në studimet pozdiplomike. Ashtu ishte natyra mësimit, nuk isha i angazhuar me prezentim në ligjëratë, sikur se ishte kur ishëm në Medinë. Andaj kisha më tepër kohë të jem në shtëpi. Apo edhe pasaj familja ishte në proces mësimor, gruaja mësim, fëmia ishin mësim, isha në kohë më gjatë vetë në shtëpi. Kisha ku më marr me do punë pak më tepër që ndoshta s'kisha pas ku më herët ose se kisha ditë që do të marr me to. Edhe në kuadër të angazhimit, ndëgjoja legjëratët e djetarët një orë, Muhammed Hussein Jakubit. Ndër ata që i ndëgjeja, edhe ata e ndëgjeja, jo dë vetëmin, edhe më rëndë dorë, do të të një seri legjërata që i kështë të mbajt, katë legjërata, kujtoj që sa do. Ishte goditje madhe, për mu së pak. Aj cikë legjërata qëtë hel ente, tri pika, ajeti. Ajeti. Pastaj, i kështë e ajeti qafir, ajeti munafik, ajeti fasik, ajeti mëkatar. Këto katër, dhe më honë, tjerë me godinëse, po. Po, edhe aji, tash, aji, subhanallah, a din do, a ke pyt në një vetëm, në të kuptim, jo, tash njëri më fut në vëzvese. Jo më fut njëri, lërga sa jërë. Po, një me, aji ka të retu të retin në mërkullushëm. Apo, ajeti kë. Unë s'po tëmë ti. Kje, ti shife. Jo, ti shife ajeti. Edhe thash, unë e kur se kam pyjtë vëtën time, ajo munafik. Shumë karon me në kjo pyjtë e fare. Apo, a muna me konë hipokrit, a muna me këqin, a muna me qenë. Dhe aji pasaj, thotë, unë nuk pa e përmeni emnin tënë, asë emnin e këti, nuk kemi të bëjmë me emna. Hajde të shikujmë, shëriati kë e tretënë si munafik,
fetarisht, kush është munafik? Kësa jo është baza. Një duhet t'i përshtatëm i verzionit shëriatik. Jo t'ja përshtatëm shëriatin vetës tonë. Apo, e kur i ndëgjën dhe fjallë, i ndëgjën njësa gjykime shëriatit për munafikun, dhe shë e kupton psa sahabët e pejgamberit, më steplu që janë friksuar ka qenë një fokë. Ka se me të vetë është problematik. Apo, dhe shë njëri se so ka këso pytjesh që duhet bërë vetës e ti. A jam unë e ky? A jam unë si ky? No, më shë amun e një verzion pak ma tjetër i këti munafiku, po ndryshë pak, më shë amun. Andaj, gafleti njerëzve për të marrë me këto punë, të i kalimi i kësoj fazë të rëndësime, të balavacime të vetëvetës, me dëvërtetat shëriatike, ka bërë që njerëzit të rinë sigurt nga shirku, nga kufri, nga një foku, ne kemi probleme me shikimin, me katët vogla, po nuk po muna bashkë nështë ta mu koncentru në namaz, kam problem në namaz natën, a ke nga shku shumë për para, Allah, a ke vetë në një vetën të në, mës ka problem dikun me një, a ka një shirë dikun të ti, mës po tem, nuk po du me lërga saj, nuk po du që të vajnë, jo, por po du që nuk po du me konë komplet sigurt, tash, Ibrahimi e Sam, Allah në ka lu që Allah të arun për shirkët, baba i të uhidit. Njëri u që pe ti ka mërë këtë pegambert, a i nduanet i ka thonë, o Zot, lërgëm mua, u e benije, u e gjnubni, u e benije, na bëdën asnam, që mësë të adhurim idhull. Allah, ka thonë Ibrahimi e Adhem, men je men badel Khalil, kush gudzon tjet i sikurt pas Khalilit, kush gudzon tëtë une, se për këtë një fakut, kjo është teme mbyllur për mu, dosje mbyllur, nuk mirëm e të fare. A konsiderujmë ne shirkun me këtë kuptimit e ti, të fshehore, të hapare, të voglë, të madhe, me gjitha kuptimit e ti, a konsiderujmë ne teme të mbyllur? Nga jo që na e dim vetën tonë e muslimat, po. Apo, cila është dosje hapur e përmirësimit është? Ne kemi shumë dosje për të përmirësu. Kemi probleme të hapura, kjo duhet më mbyllë. Ne kemi mbyllë shirkun, e kemi mbyllë kufrin, e kemi mbyllë nifakun, e kemi mbyllë bidatin, e kemi mbyllë këtë, e kemi mbyllë... Qa kam bejt të hapur? Pak do që. Kam bejt do pun të hapura që ti nëse shë, na jemi mi ashapur. Me dosje. Apo, shumë, se normal. Normal, Ibn Umejja ka pas të hapur dosje në nifakut, unë se kam. Unë e një ma jam anë cumë se em dhe më. Unë e kum kalu një landë. A janë në është klasë të parë, mirë me një fakë, jo, në klasë tretja, këtë dëndë e më kalu, bërë e mund t'i dhojë leksion e Ibn Umejjës si me kalu përrimin në një fakë. Kjo është taj defekti. Shembujt e shumë që janë të kësë natyre. Që jemë në kërdu që ka dalë Allah. Ku jemë punë të zemrës? Ku është roli i zemrës njëtë në përdeshme? Ku është? Ku rrinë zemrë a jote? Për e kamë shumë e ka saktu një venë zemrës. Nuk mund të e mu lidhë ku dushti. Do t'jet e varur e zemra, do t'jet e varur ndikun. Veshit e ti varur ndikun. A jenë varë ku duhet? A i ke kry këtu varë se tua? A ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, për njeriun, për 7 persona që do t'jene në hien e Allahut, a ditë ku s'ko hije tjetër, ka thonë, rëgjurin, kalbu hu, njeri që zemrën ku e ka t'lidhë? E ka lidhë në gjami. Zemrën e ka në gjami, te i badit e Allah Gjallewala. Në zemrën është e lidhë ku? Gjithë ka. Zemrë është lidhë në treg, është lidhë në telefon, është lidhë, duhet me hek, pe aty me varë diku tjetër. Tanë zemrë jo të endë nuk është varë ku duhet. Nuk është e varër ku duhet, zemrë. Mos lasë për gjuhën, mos lasë për veshën. A kemi nevoj për marë për të punë. Dikush e ka kalu, e ka varë zemrë në gjemi. Anë elhamdullah, vazhda të shvarë e synim ku duhet. Vazhda ma duhetje. Mirë po kemi mbetur, dënë të shka përderë fatkecisht në shumë mejdane, ku nuk duhet t'jemi të shka përderë, dhe rrim pëthuj se ketë në këpun t'i kemi kry provimet, i kemi magjistru, kemi doktoru, tash na ju tërgojmë njerëzve leksione se si mbyllën dosjet e pambyllura dhe problemet e edukimit. Dhe kjo është, pa dushim një shembull, po mënej i përgjithshëm, po mënej që shumë konkret, që jep me kuptu defekti në këtë drejtim. O shumë kanë të shumët, por e pse regjinën lajmëron që koha minutazhit mjaftojnë për sotën, për misën e sotën. Unë i kërkoj një 2 minutë, më thënë, duke më artë ke familje. Ndosha pa dashje, më duke vetja problematika të hoqë. Në njerë, i them vetës që meru
me dikënt, me ca student, apo me një projekt a veti, dhe fokusoj kohën time në maksimum ndoshta me dit, duke dalë jashtë familjes. Mosvaldo, tu kam problem, hoqë, kërën ditje dhe thashtë të 2 minutës në fundit, po e marë për vetën time sot. Po e tjetër, kush në emëson rënditjen? Përgjësia. Apo përgjësia. Allahu Gjellewala, për atë që ka kome të pyjtë ty nesër, që aja është aja që ka të dush më marë më te. Kjo e rënditje. Shiko për shka kome të pyjtë, qështja e parë ka me qenë besimi, namazi. A ke rëgru namazë në qështë duhet? Ka me pyjtë Allahu për familjen të ndë. Ku e në fusë e ku mu ahlikum narë? Ne imi në gjenë sëtë me dhe ruaj e vetën të ndë dhe familjen të ndë nga zori gjenimit. Shiko? Kjo është prioritet, prof. Prioritet i arsimimit, edukimit të besimtari. Ne sot kemi musliman që është në gjendje, vëllaj, me orë të tëra, me debatu me vlazër musliman, për në që është e madhore të tidini, që ka met islami në debat dhe këtë umet e është duke prit konkluza që dolin nga e mejlis. Apo? Me orë të debate, sterile, të pafrëshme. Apo? Ka sabër se me vlazër musliman pa diskutojnë për qërtimanit. Nëse nuk është në gjendje, apo? Një përqindje të vogël të kësaj energjie me e shpenzu me gruën e ti për devëshmën e sajatën. Kjo defekt të mërshëm për mu, të mërshëm defekt i madhë në edukim. Që kënje se ka kuptu, me kënë do të mu marë mas pari. Pra në ne kam bejt familjet largë, apo, ku është gruja e këti e ati, gruja tona, ku janë? Në procesin e arsime që ne përkërejme të edukimit. Ku? Omeri radiallahu ta'ale anhu, me fqirën e ti, ka bo marveshje. Unë e punë një avë, ti shkën një avë në gëtë dërës, ka të zëmë që ka nënë pengamberi së sërëm. Me këshin e ti, paramenat. Sot një nuk është në gjendje, apo, që grua se ti, ti ofron një ambient të mirë, edhe fëmijët mi arrujt, ose të paguan, ma mirë lërgëj e luksin dhe paguje e ti kenë, që arruan fëmijët gruas, ase nuk shkuat me fëmijë ligjerat ku bëjnë zhurëm, apo që arruan fëmijë gruas të shpia, paguje vëllo, dhe lezin gruja me ngu ligjeratën, lezin ujën ders, lezin gënë edhe e diqka që ka indiman asoj mu shvillu. Po është harru fëmijë, Allah. Se më sotin për fëmijët, me i marë me vetën e përndeja, me u mësu, me u thonë, me ofru një ambient të durë për të kuptu, për të eduku si duhet, e kështë më ratë. Përndaj duhet të thëmë që edhe kjo është defekt në rënditje. Vetja jote, familja jote, apo e ngusht, familja të e gjërë, rrethët, pastaj zjerohu për mu edhe nëse kimë si dirin kinë shko. Apo përshin, këshilla, në edukim edhe kinezët edhe japanët, nëse mundësh. Apo, por respektoj rrethën. Ama te i kaloje familjen tënde, ta ka po harin filon e fisteko, nësa gruja jote s'ka pas rast një minut për temi më budi që ka në zonë, në ngarkum, s'pa ka mundësi. Kjo është torp, kjo është defekt në edukat. Allah në rritë, haqë. Allah në bëftë, bëftëve dhe një këndryqim. Amin, inshallah. Allah që bëleftë, ta kom ju në misionin në radhës, po me këto koncepte me i saksu, haqë. Allah që bëleftë. Të ndërër mish, unë të mbyllit me fjallën, që hoxha e përfundoj në fund, ruaj veten tënde, familjen tënde, rrethin, nëse mundesh ta shko edhe në Kin. Ama mos shko në Kin pa rrugull veten tënde. Allahu na ruaj të gjithëve e na qercoft të merrim me vetët tona, me familjet tona, edhe kështu rrethi të sirohet derisa të mundemi. Allahu nderoft. Takojmë misionin e radhës deri atë që qofshin kujdesin e Krijuesit. Selamun alejkum, rahmetullahi u berekatuh.